metastazat, modelet, vazhdojnë ende. Mjafton të u them vetëm një gjë. Tre nga profilet më të rëndësishme politike sot në Shqipëri datojnë që para 90-s. Kryeministri aktual, ish kryeministri, ish presidenti. Kjo thot shumë. E pra kjo është panorama që i prezantohet shqiptarve sot. Çfarë ka ndodhur? Disa muaj më parë, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, unë personalisht, kam paraqitur një sugjerim. Dosjet e sigurimit të shtetit të hapen. 32 vite më pas, do duhet që hapja të ndodhë dhe tjetë reale dhe sinqertë. Shumë mund të lëndohen nëse do të ndodhë kjo hapje, por unë besoj që hapja jo selektive, hapja e plot, hapja në shërbim të njohjes së vërtetës, është më e rëndësishme se sa lëndimi që mund të ndodhë nëse do të ndodhë. Është një shërbim i vonuar, por që duhet bërë, është një standard moral që shoqëria shqiptare do duhet ta kaloj, në mënyrë që tranzicioni 32 apo 33 vjeçar të marrë fund me çdo kosto. Për ndryshe, do tjetë një çështje e cila do të vazhdoj, e do të vazhdoj, dhe hanxhari i shantazhit në sfera politike do të vazhdoj. Pse mori shkas para disa muajve? 32 apo 33 vite më pas. Nisi nga një situatë provokimi në gusht vitit kaluar. Aludimi ishte që një nga profilet e larta politike, një nga ato tre, të mund të kishte, atë mund të ishte i përfshirë në situata të përfshirjes në veprimtarin në dosje në informacionet të sigurimit shtetit. Ky ishte provokimi. Sot që flasim, situata është ende e pasqaruar. Pra nisi nga një provokim i një lufte politike, jo nga dëshira e madhe për t'i bërë një shërbim publikut shqiptar, shoqërisë shqiptare dhe së ardhmes vendit. Për këtë arsye, propozimi i bërë nga ne, nga unë, ishte ky. T'hapen dosjet. Për këdo dhe pa kufizim, vetëm me kufizim. E tha zonja Felaj, vetëm për çështje të sigurisë kombëtare, dhe kjo është një standard i gjithë pranuar, do duhet të mos shkohet deri në këto nivele. Për gjithçka tjetër, do duhet hapur. Pse? Që gjyqtari i vërtet, vlerësuesi i vërtet, të mos jenë palët politike në këtë parlament, se për ndryshe rreziku i përdorjes për luft politike dhe për eliminim të kundërshtarit politik, është i pranishëm. Por gjyqtari tjetë publiku, tjetë në sytë e publikut. E ky është qëllimi i nisë më sonë. Qëra ka ndodhur? U bënd disa muaj, apo jo? Bënd disa muaj që nisma ligjore është miratuar,